Dushimet për trukime apo tolerime në javën në 19 kategorijë superiore kanë bëfshirë të gjithë opinionin publik për edhe veta ta që janë të lidur drejt për drejt me këtë kampionat. Presidenti i kuksit Safed Gjitsi, me gjithë se pranojnës në momentet saktuar a mund të ketë edhe tolerime, kërkojë më shumë gjakftotësi në analizimin e situatave, për të mos shkatruar një garë që dherë më tani ka rezultuar plot rivalitet. Sa i përket këtyre fjalve që flasin për ndeshje që kanë, Tolerime apo dhe trukime, nuk mund t'i jetojme, nuk mund të flasë për ta, por është mirë që ki kampionat nuk duhet goditur ka shumë. Sa pa po goditur, akome pa filluar faza e 3 dhe faza 4. Zbesoj që ka shumë, duhet kritika dhej, dhe ndeshëve dhe qandën që ndoshtë mund të ke dhe tolerime. Presidentinë në kampionve të Shqipërisë përgjënçtojë në mënyrë kategorike spekulimet për një fitore me jo pak hje dushimi të kukësit në shkodër. Nëse ju gazetarët shikoni apo analistët shikojnë që edhe Shkodra ka pas tolerim, atëherës dhe gjithë ndeshët që dhe bon gjatë dy fazve tjerat, fazën e tre dhe fazën e katër dhe tjenë të tolerora. Nuk besoj dhe nuk ka pas për kundra zinë e kemi një ankim se i përke ndeshës Shkodrë, sëpse penaltia nuk ishte as pak, dhe aty ka pas i luft sportive, ka pas një ndeshën, në njërë ma absurus, ka pas as një shenjë tolerancë nga Shkodra lidhe me kukësinë. Në fund, sa fetë gjitë shumë kujdes nga mediat për të ambrojtur produktin ton. Unë i bëjë thirje mediat bëj shumë kujdes, jo pa kujdes. Në durisht mediat ka punë në vedhe nuk dhe është bashkulltari në këtë kampionat që dhe do t'i falinderoj dhe gjithë medjet sportive që që realisht pasirojnë realitetin, por e mirë atë mirë është që kampionatit duhet të duhet mërë, sëpse kampionatit është i vështirë, ne që kemi investuar në, në, këto, në këtë kampionat, në këto klube, duhet që mediat ti vlerësoj investimet që bëhen, së ndryshë nuk do ket futboll, nuk do ket media sportive, po që s'ka investime sepse nuk do ket konkurrencë, nuk do ket kampionat fort. Kuksi për momentin më në vendin e parë në renditje, ku e rifiloj kampionatën me tre pikë pas fitores me mjaft vlerë në Shkodër. Gjithsesi, kjo fitore nuk i shpëtoi dyshimeve, pavarësisht se spekulimet të pakta në këtë rast nuk gjejnë konfirmimin në atë çka u pa realisht në fushën e lojës.